9. Tendencat afatgjatë narrative. Në vitin 2025, trendi mediatik tregoi një fokus të madh në çështjet që lidhen me korrupsionin, llogaridhënien e prokurorisë dhe implementimin e reformës në drejtësi. Analiza sugjeron se ky trend pritet të vazhdojë duke bërë imazhin publik të kryeprokurorit një objektiv të vëmendjes së medias, veçanërisht në situata ku vendimet e tij priten të prekin interesin publik. Përfundime strategjike. Kryeprokurori duhet të vazhdojë të përdorë komunikim transparent dhe të strukturuar për të minimizuar keq interpretimet. Mediat dhe analistë duhet të bëjnë diferencimin midis veprimeve institucionale dhe influencave politike për të ruajtur objektivitetin e raportimit. Vlerësimi i vazhdueshëm i narrativës mediatike mund të ndihmojë në identifikimin e sfidave në perceptimin publik dhe mënyrën se si ato ndikojnë në besimin tek institucioni i prokurorisë. Analiza e narrative e vitit 2025 mbi kryeprokurorin Lucian Çela tregon se ruan një profil institucional të fortë dhe profesional, ndërsa sfidat më të mëdha lidhen me perceptimin publike dhe ndikimin politik. Media ka një rol vendimtar në formësimin e opinionit publik, duke theksuar nevojën për komunikim të kujdesshëm dhe transparencë të vazhdueshme. Narrative mund të përdoren si një pasqyrë për të kuptuar jo vetëm rolin e kryeprokurorit, por dhe dinamikat e përgjithshme të raportimit mediatik dhe ndikimin e tij në besimin qytetar dhe drejtësisë. Nëse ky vlerësim ju ka pëlqyer ose keni ndonjë pyetje në lidhje me vlerësimin ndaj kryeprokurorit Lucian Çela, ju ftoj të shkruani poshtë videos në komente dhe unë do marr kohën time të mundshme për të përgjigjur.